Sopë. Kam të regalit pite me domate, me speca gjeksa. Na bëftë mirë. Pite, nice. Pite me domate, kam marrë, pjeka. Super. Pite me domate. Të lagi pak me uj. Bëhet ma e but, është për neve. Leqve është ma e but. Mloj 5 minuta. Edhe të ne pregaditim për me hangër. Sat kam pregadit, pite me domate, kam bua dhe turshi, që të t'in zerë do t'i provoj, i kam shti që dy javë, degëll, gjeksa janë, shumë jënë të mirë, s'pësa gjeksa, carit, kam shti edhe kastravjeca, kam sri edhe kathravjeta për me laknur në bufshin mirë që pitja është gati pitja me domate shumë është e mirë. Pite me domate, në boftë mirë. Edhe tërshi kam pregadit, që dy javë ka arë tërshia, kastraveca, këti kam pregaditën, në boftë mirë dreka, me laknur, me domate, laknurjo është gati, që kam e të gjysa, speca gjeksa është shumë i mirë, edhe tërshia është me palume, në ufull, dhe i kam shti shumë është e shishme, dhe kërë, kastravecat janë kanardhen, janë për drek i kanë bo gati, në bofshin mirë, edhe pite me domate, dhe pite me domate, në boft mirë, në boft mirë pitja. Në boft mirë pitja, pite me domate, e të shia kam shti që dy javë kanardhen, shumë janë të mirë, gjeksa, spesat sarit, gatë, teglat janë gati, shumë është e ujë është lëngë i mirë, tazë shumë lëngë i mirë është, tërshia mirë, në boftë mirë.